A më don Zoti mu? Vesvesja e parë, shejtani çka thotë, po ti ki gjynahe shumë, nuk të fal Zoti. Hekne këtë. Ti që je tu më dëgju, edhe unë për vete edhe për ju. Kurrë mos u ban peng i gjynahit? Po banu peng i shpresës dhe i faljes. Mos u nal te gjynahi, e ke ba gjynahin, mos hin edhe ti në gjynah edhe me nejt ala aty, dil, dil pi gjynahit, thuj o Allah, ti më don mu o Allah. Pi sot. Thuj Allahu më don. Thuj çoje menën, çoje fjalën, lutjen, o Zot, ti më don, o Allah, ti më don. E ma edhe un po du me t'dashtë, o Allah. Drejtoma zemrën teme ka ti. Thuj kështu Allah. Thuj me sinceritet, me gjuhë të pastër, me zemër të pastër. Wa men yu'min billahi yahdi qalba, ai që beson tamam Allahun, Allah ja udhëzon zemrën, ja don Allahu zemrën atij. Me gjithë gjynahet që ka, plot njerëz ka të përgëzum. Plot njerëz ka që Allahu i ka përmend gjynahqarët që i ka përmend për të mirë mas 1400 vjetëve. Kemi shumë shembuj.